Irem Tepi, de perde, na rugam Bericic, ve na rugam Bulevardi, na Kostiva, na Irem Tepi, Jenny, Tepi, Rugina, Tepi, Pasamache, Shkallash, Tepi, të brandit Irem, aty Jenny, edhe perde, të cilësi së lartë, dizajnimi, qepja, përgaditja, përmasat, modelet, si pas preferencës suaj, Irem Tepi, dhe perde, në Kostivar, vizitojeni shitoret, Irem Tepi, në rrugën Belgjic, si dhe në rrugën Bulevardi, e bindu një vetë, Irem Tepi, dhe perde, kujdeset për panin e shtëpin suaj. Kajip hit mish